Hektar të tërë toke janë zaptuar nga rafineria e ARMO-s në Ballsh, por vetëm 7 banorë të fshatit më të afërt janë punësuar. Ato thonë se tokat e tyre janë grabitur, nuk kanë pasur asnjëherë dëmshpërblim, ndërsa kërkesa e fundit është të punësohen për vende pune që nuk kërkojnë ekspert. Komplet tokat tona i ka zënë komplet uzinë e përpunimit të thellë të naftës që ndodhet 50 metra larg. Në uzinë e përpunimit të thellë të naftës në Ballsh, këtu në fshati Lavdan janë të punësuar se 50% e tokës është e fshatit Lavdan dhe janë të punësuar rreth 7-8 veta. Shumë pak. 7-8 veta. Po desh edhe me emra i japim, nuk e kemi problem. Ne kërkojmë në një punësim tokën, po ne i kanë marrë të gjithë. Është toka jonë, e banorëve tan, e vëllezërve tan. Ja, unë tecin kam komplet. Tokën e gjyshit tim nuk ka marrë asnjë shpërblimi. Një zona jon këtu, fshati jon, e vuan gjithë këtë ambientin të rënduar, shumë të rënduar. Me rroba, me shumë probleme që kemi ne këtu në fshat. Me mjedisin e kam llafin, kjo jemi shumë të vuajtur. Tokat janë tona gjitha këtu dhe punojnë të tjerët. Për shembull, vinë nga zona të na më të ndryshme. Jemi papa. Jeta e tyre kërcënohet dhe banorët ndihen të pashpresë. Nga kjo ndotje ekstreme deri tek papunësia ka bërë që shumë prej tyre të braktisin këtë zonë. Madje edhe shkolla është kthyer në një kopsht, sepse prindrit ka vendosur të mos i arsimojnë fëmijët këtu. Kushtet që bëshin shkolla këtu ishin nga klasë e parë deri në klasë të katërt. Sot jo sot, po ka 2-3 vjet që kjo shkollë mbetet në këtë gjendje që edhe u pa vetë na juve. Prandaj të gjithë fëmijët janë larguar nga kjo, kanë pajtuar fugona në dispozicion, që paguajnë 2000 lek për çdo ditë që vënë në Ballsh e rikthehen. Kur fshati ndodhet në gjendje shumë të mjerueshme. Për shkak të lëndëve të dëmshme që çlirohen në ajër, prodhimet kanë rënë ndjeshëm dhe si thonë edhe këta banorë, u vdesin njerëzit dhe pemët po thahen. Janë të kërcënuar njerëzit nga ndotja, nga probleme? Po, 100%, po, mos themi 70%, po 100% janë njerëzit me karbon gjak, për shembull, si të themi tash. Po edhe mos themi edhe njerëzit, po edhe pemët, vallahi, ka vajtë puna tash gjithë. Edhe ujin. Ka prodhime fare. Nëse udhton drejt Ballshit, nuk është e re që të ndihesh nga larg ajrin e ndotur nga rafineritë e naftës, por nëse i afrohesh fshatit Lavdan, ajo që shesh vetëm rrethymi. Kjo pamje të terrorizon, ndërsa institucionet heshtin dhe lejojnë që puna në këto kushte të vijojë sikur të ishte një proces krejtësisht normal.